i miratojnë lezim, por partia, një parti politike cila ka shumicën në kuvendin e Kosovës. Nuk u morën për bazë rekomandimet e opozitës, as të partive shqiptare, as të minoriteteve, po as të ekspertve të fushës. Dhe frika kryesore është, dhe më thonë se po shëndrohet një instrument që mi luftu kundërshtarët politik. Sot vetë vendosja, ta zëmë me amnistu Martin Berishajn dhe me burgos një zyrtar qeter të partive politike, ndërsa pas disa viteve, në Gjevdeti po thotë pas 10 viteve, ndoshta edhe më herët kur tjetë një subjekt tjetër, një kryeministër tjetër, me luftu pikrisht Libor Nalion, Arben Vitin, Albin Kurtin, gjitha këto që kanë udhëheqë me ministri që kanë pasë shumë tender. Do më thonë, kjo është frika kryesore. Për këtë dhe ekziston logjika edhe regulli i balancit të pushteteve, duke e heqë kushtimisht fuqinë e individit, por duke e shpërnda pushtetin. Ishte edhe një tjetër, për post konjunkturës, ishte edhe... Në kemi post ministra dhe nga pushtete kaluara cilët kanë qenë profesor në deruar dhe nuk janë përfolë për afera korruptive. Shambull një ndër to është që po më vjen me njerën mend, është i Kmetë Bajrami. Në kur nuk kam dëgju përveç asaj aferës 2.1 milion që u tretën për... Po tash që ka sharu. Po, mirë po, saj përket... Themi përshirë e sësaj në ndonjë aferë korruptive. Nuk është vetëm i Kmetja, Gjevdet. Ka të ardhunat cilat deklaron publikisht, pra po dalë për tej. Po, nuk është vetëm i Kmetja. Po dalë për tej në gjyrimeve partijoke. Edhe do tishte shumë mirë që do më thonë me vepru me qenë pavarur pandikime politike. Po frika është aty. A mundat në Kosovë me funksionu diçka pa ndikime politike? Po jo, tash, nëse e shepë... Deri tash është dëshmuar që politika ka ndërhy një rapide. Si do tjetë tash e tutje... Herë duke u dhirë dhe në reforma. Shihët nga që, unë po them, lezim të parë, s'ka pas qare pa kalu projekt ligji për më inkoperu ato rekomandimet Komisionit Venecia s'pove të shoqërisë civile dhe të organizatave tjera, se kështu proceduralisht pak të nshkon. Me pas edhe qeveria i ka ato numra që ta qëjtu nëse e mendon që kryetari institucionit kumiratohen ligjet nuk i din këto edhe ka abstenu vese ka dasht me knaq opozitin atër gabim e ki. Jo, unë pas në vetë së bind. A ke dërgju deklaratën e kryetarit kryetarit? Pa që ka mendove të medal me thonë se momentin që veti ka shtru kërkesën Komision Venecias që të vinë rekomandimet derisa ato nuk të përfshihën e s'ka me votu pro sepse duhet pa tjetër ato rekomandimet përfshihën. Një për një. Absolutisht të dojnë jam që të përshien. Dhe, në këtë rrë thonë, jemi të lezimi i parë, pra ndaj për e bëjë ndarjen. Në lezim të dytë, themi në momentin kër do të përshien edhe rekomandimet e Komisionit Venecias dhe të akterve të tjertë të shoqërit civile, atër mbetët mu pasës si do të silat krye parlamentarit. Një të dyshimet, një të dilema i patë edhe kryetarja Komisionit për drejtet e njërit. Dorsa Kica. Po, dhe aja ishte... Dhe aja abstenoj. Dhe më thonë, ka shumë shqetësime këtë aspekt që kjo institucion mos më shëndru në një instrument që parti që në pushtet mi luftu kundështarët politik. I shdo është, dhe më thonë, gjitha to 10 vlerëtjet të Konvencionit Venecias më inkorporu, më përfshi gjitha palët, jo dhe me bo vetëm një parti politike. Pa vashtet shumicës që e konë kuvendin e Kosovë, ndoshtë edhe pa kurfar problemi e kalon. Po mi marë gjithë ata deputet, minoritetet, opozitën, ekspert e fushës, ekspert në ndërkombëtar dhe me bo mënyrën matë mirë të mundshëm. Dhe ekspertet e fushës janë shumë kritik nga IKD, që janë, ndështë të thënë ndryshe, kështu MNZ sa i përket drejtësis, instituti drejtuar nga Jahat Miftaraj, janë kritik, do thëtë që kjo nuk ka mundësi që të si temi ta merë formën brenda për brenda kuvendit, por do duhet të dërgoj në një formë më të plëcuar. Po, në përbesoj se ata janë më thiru se na dhe e kanë monitoru punën e kuvendit, ligjet me vitet të tëra dhe e din shumë a mirë rrezikun që na kanoset nga një krimi